Shfryzoi rostin edhe të falenderoj e ministrinë e mbrojtjes së forcës anglisht të Kosovës, këtë kolegët, se pa ekip nuk arritën këto asë qëllime tona, po asë këto arritje, se vetëm së bashku mundëm i arritë të gjitha. Si saj ke indjeri, në me të pa shpirti, pa sa dëmë dëmashit dhe ke, gjithë shka kena vishë organizimi që kena. Këtë jena të organizum, mundëm i arritë këtë. E besoj, e kem gjithë një organizim, e jena ndrejtimin e duhur, si kena bosh këti veni, atë shumë si edhe ka 17 orë ditje ka erpune, me të vërtetë për në dalin. Po, unë jem në atë metodën e vjetër ka erë, si thomë, fjallë pak e punë shumë. E në ashta, këtu e keni pali ju me media, qëllimi anë është me konë sa më transparent, sa më tafë me juve, po në këton tjetër, me punu sa më shumë, se nuk kena ko me umë.